Për një kilometër nga ulqini në Velipoj, do tjetë kjo distanca re pas ndërtimit të urës së bunës, një projekt madhor midis Shqipërisë dhe Malit të Zi. Kryeministri Malazez Dritana Bazovic ka shpërndar disa informacione rreth këti projekti ambicios në rjetet sociale. Si pas tij ura do tjetë 17 metra e gjatë, do të ketë dy korsi trafiku nga 3.75 metra se cila, dy trotuare nga 2 metrë se cili, dhe dy korsi për bicikleta nga 1.25 metrë se cili. Ajo do të lidh 34 km plazhe me rër, të cilat sipas Abazovic do të vizitohen nga të paktën 530.000 turistë në vit. Distanca aktuale midis Ulqinit dhe Velipojës është plot 73 km, ndërsa me ndërtimin e urës do të reduktohet në vetëm 1 km. Projekti për ndërtimin e urës u prezantua në 8 qershor në orë nga kryeministri shqiptar Edi Rama dhe homologu i tij Malazez Dritana Abazovic. Ajo do të kushtojë 9 milion euro dhe parashikohet të përfundojë brenda 18 muajve. Në fillim të vitit të ardhshëm pritet të nënshkruhet edhe një memorandum bashkëpunimi me Shqipërinë, shprehet Abazovic. Ndërtimi i këtij projekti pritet të ketë një rol të rëndësishëm për zhvillimin e turizmit, duke afruar tregje turistike të Shqipërisë, Malit të Zi, Greqisë, Kosovës dhe vendeve të tjera të rajonit.